Për shtet Bëni diçka të mirë, sa mirë para juve, bëni diçka të mirë. Bëni diçka të mirë, mos çani veç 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 të javë, veç të javë, po folin për të mirë. Veç të javë, çka ka ndodhur Federatën e Kosovës? Komiteti i Etrikut, po. Ajo të mbledhja aty, e kena e kena publiku krejt, krejt e kena qitë. Okej, a nuk është pozitivitet për Kosovën? Po bëni diçka për qit grumbullim. Unë po flas për grumbullim, na po flasim për grumbullim. Na për grumbullim jena të organizuar si më së miri. Po në rregull, po po dalin materialin po për interesa personale. Po dalin për interesa personale bre. Mos krijoni interes personal me kritiku këtë. Unë vetëm çto po du me thonë ju, mos hini te njerëzit si dojnë me interesa personale me rrit veten. Vetëm çto. Ata shumë soni zgjidhin njerëz të cilët kanë interes personal, se ka për mua lajm është se sa mirë, se sa mirë del që tash me bën një sen për vete. Kjo është, kjo është e ulët. Se të gjash është shteti vjen për para. Ki shumë për vjen shteti që t'javë. 500 herë më të mirë. Që t'javë, që t'javë, pi qeverisë, deri personi fundit, si është mrena Kosovës edhe në diasporë, du me menu vetëm një gjë, qëto dy ndeshje. Absolut. Vetëm pozitivitet me kriju pozitivitet për qëta djemë. Pi të pari deri fundit. Jo këtë, edhe ata si janë shpe, se nuk janë grumbullum, se janë gatshëm, se janë gatshëm për me ardhë kur thirren. Unë mos me qitë një lajm. Le me fol njerë. E unë vetëm që ta po du me kriju që të. Te ju, te na, se na jena krejt bashkë. Kur fiton Kosova, nuk fiton vetëm Samir Ujkani, ose Vedat Muriqi, ose Amir Rrahmani. Dini që sen. Fitojna krejt bashkë. Absolut. Krejt bashkë fitojna, edhe diaspora si janë, si na përcjellin Gjerman, krejt shqiptari janë. Jam prej aty në Për si unë jam të thonë, të përvojna, t'i lojna krejt senet, kush dëmë për interesa personale me rrit, që të me rrit imazhin e tyne, para ndeshjeve, të injorojna, punojna vetëm për drejtimin e lojtarëve, për me i kriju pozitivitet të qësa lojtarë si po vinë për qëtë shtet. Unë jam prej aty në shkollë për tjerë prej ndeshjes, masi kryet ndeshjet, kritoni. Çatëre, çatëre sa mirë kërkon mi kallzu ti gazetarit kanë me një përkrahje, edhe di çfarë përkrahje ka pas që ke. Ape don mirë. Ti ke ke lutë tani Kallzoj di marrë cilën lajm e qit, cilën lajm mos me qit. S'mundesh me është për interes shtetit a? Me çdo. Po s'mundesh mi kallzu për interes shtetit. Asnjë gazetarin bëhet, s'mundesh mi kallzu ti çka më bësh çka ju. Okej, është për interes. Përderisa si shef si media, për interes shtetit. Përderisa si shef media. Nëse për shembull, nëse për shembull kombëtarja ka ka një kërkesë, shembull tash për facusa. Jam i pari që e marr iniciativën mos me qit kurrgjë në SSD. Dëgjoj, na mujna me dëmtu në aspektin psikik edhe të motivimit, në rast se na e rrehum një temë që s'ka po nevojë mu përdor. Nuk po dal me thonë është keq federata, është keq që kjo, është keq që kjo. Këta vetë pi bujnë skandalet, na do të me shkru se unë qëtë punë e kam. Jo, unë rrogën e marr për qëtë punë. Avokati më herët tha, nëse e ndëgjove me vëmendje, në rast se ti aludon në diçka dhe nuk i prova. O zotni ajo është email që ja ka dërgu po, ku i ka provat? Ku i ka emaila që ja dërgon shefit kur të lën punën për mua është lajm. Unë të kallzova, na do të më deshifru rastin. Për mua është lajm për një email. Për me qenë, për me qenë, jo, historinë, historinë, e për një histori. Çka ka ndodhur më herët? Do persona si kanë nga federata. Unë veç mendoj, unë veç mendoj që edhe edhe afatgjat, afatgjat, janë ro krejt janë 100% pajtuna me ty ti një krejt. Për ata kush ka punu e kush ka punu një krejt se je i pari aty. Për ata që kjo është problem që si dalim prej federatës, janë nisën me fol. Pajtuna plotësisht me ty. Bra, okay. Perfekt. Se po folin, kush se s'po folin.